As të kam rënë qafë, as të kam shfrytzu, as i lloj gjoje. Ty, unë e di që të djeg vetëm ke Gango, po Gango ma ke prezentu. Më ka respektu, e kam respektu. Kam majt norma, kam majt norma me Gango, kupton? Ti e di që mu kur më respekto, të respektoj. Deri në maksimum. Kam shokun që janë bilionera, vlla. Po, se ulë hunën unë, ai më respekto, unë e respektoj aq sa kam mundësi. Nuk di çfarë të them ty, vlla, ti vazhdo, e pas këtë dielën e opinioneve publike, vazhdo jepi drejtim mos e vrit me jenë. Veç di me të thonë kaq, as me të shajt nuk kam shajt, as nuk më shbo qefi, se qa të ka ndodhë, s'më shbo qefi fare. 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 S'më bëhet qefi mu, se ke disfata ti, orë, një me. Kurse ty të shbo qefi se kam pasun probleme. Unë kam pas probleme, ti e di e vllai se kanë zgjidhje, nuk janë pa zgjidhje. Vjen moment, i jep zgjidhje edhe mbaroi filmi.